Kryetar, së pari, dua të them që gjithkush që merr përsipër të flasë në këtë sallë, mbi të gjitha kur e bën këtë në emër të qytetarëve apo sigurisë së tyre, duhet të mendojë edhe për sigurinë ekonomike. Ekonomia nuk është një gjë që zhvillohet atje tej. Besimin. Paniku që përhapet në të tilla raste mund të godasë ekonominë dhe mbi ekonominë mund të godasë qytetarët e Republikës së Shqipërisë, punën e tyre, të ardhurat e tyre dhe gjithçka tjetër që lidhet pikërisht me ekonominë e tyre. Kështu që, unë do të kërkoja të ketë përgjegjshmëri në këtë sallë. Këto nuk janë çështje që diskutohen këtu, këto janë çështje që diskutohen në komisionet parlamentare, si të doni, me dyer të hapura, me dyer të mbyllura, nëse janë të klasifikuara, normalisht shkojnë atje dhe konsumohen atje brenda, por edhe atje me vëmendjen e jashtëzakonshme për të mos shkaktuar panik me pasoja të rënda ekonomike mbi të ardhurat e qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Turizmi është një degë e ekonomisë që zhvillohet vetëm mbi besimin dhe ka një përpjekje shumë të madhe me muaj të tërë për ta goditur turizmin. Boll me kaq! E dyta që kam, që në mes të muajit shkurt kërkoj një interpelancë me ministrin e Bujqësisë. Pra, që në javën e dytë të muajit shkurt. Po shkojmë në javën e dytë të muajit prill. Tani, tri javë më përpara pranova argumentin që ministri është në Bruksel dhe, për shkak edhe të marrëdhënieve që ne kemi, për shkak edhe të detyrimeve që kemi në raport me Bashkimin Europian, Komisionin Europian, natyrisht që dhashë mirëkuptimin tim. Tani, sot më thonë që ministri është në Kosovë. Në këtë situatë, unë nuk mendoj që kjo është arsye. Çështja për të cilën e kisha thirrur, ka të bëjë drejtpërdrejt me ushqimin. Në këtë moment, në këtë periudhë, në këtë situatë e të tjera me radhë, mund të lëvizë ministri i Jashtëm, mund të lëvizë ministri i Mbrojtjes, mund të lëvizë ministri i Energjisë, pa diskutim, por ministri i Bujqësisë duhet të jetë këtu dhe t'i përgjigjet Kuvendit. Dhe në këtë aspekt, do të doja ta theksoja edhe një herë: ky instrument i kontrollit parlamentar nuk mund të relativizohet dhe nuk mund të dalë nga agjenda, siç kërkon një ministër. Agjendën time nuk e bën dot një ministër në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë dhe, natyrisht, do të kërkoja me ngulm që kjo gjë të mos ndodhë më. Më janë dashur 6 javë për të marrë informacionin, tani më duhen 6 javë për të folur me ministrin. Po nuk ka kuptim më, s'ka kuptim. Faleminderit! Zoti Braçe, keni të drejtë në sa thatë. Është e vërtetë që sot ishte planifikuar interpelanca, por ministri, për shkak të një vizite të vet jashtë vendit, nuk mundi ta zhvillojë dot sot. Do të planifikohet për seancën e radhës, në datën 9 prill. Ndërkohë, për pjesën e parë pajtohem plotësisht me ju dhe marr edhe unë përgjegjësinë time për të mos e lejuar më këtë diskutim të zhvillohet në këtë mënyrë, duke shkaktuar pasoja shumë të mëdha për të përfituar shumë pak, nuk e di se kush përfiton politikisht. Këtë e bëra si paradhënie për t'i ndërprerë fjalën çdokujt që do të dalë jashtë procedurës dhe do të merret me një çështje politike, që nuk është pjesë e rendit të ditës, por që ka plot instrumente se si trajtohet. Meqenëse e kam fjalën, që të mos e marr përsëri, lidhur me pretendimin se duhet të jenë... Ju lutem, ju lutem! Po politikë pra, por kur t'i vijë radha. Ka edhe një rend. Politika ka edhe rend, politika nuk është gjithmonë amulli. Po. Lidhur me pretendimin e... Të lutem! Lidhur me pretendimin për të marrë pjesë këtu Kryeministri apo ministrat relevantë, patjetër, është e vërtetë që neni 47 e parashikon, por duhet të depozitoni pyetjet. Nëse kishit pyetje, do t'i kishim ftuar ministrat apo edhe Kryeministrin të merrnin pjesë dhe t'u përgjigjeshin pyetjeve, siç kemi disa raste sot. Ndërkohë, ky pretendimi juaji sot është shumë spontan, nuk ka asnjë gjë të depozituar në Kuvend lidhur me këtë çështje. Është një çështje që po e merrni spontanisht, duke e futur te hapësira e procedurës. Shumë faleminderit! Zoti Kapri, keni gjë për procedurë? Urdhëroni! Faleminderit! Zoti Kryetar, unë mund t'ju informoj, si anëtar i Komisionit të Sigurisë Kombëtare, që nuk kemi asnjë informacion për situatën dhe shqetësimi i të gjithë deputetëve të opozitës këtu është më se legjitim. Shumë faleminderit! Kjo nuk është procedurë. Të lutem, ma lër tani ta mbaroj. Nuk është procedurë. Zoti Xhaferi, zoti Besart Xhaferi. Zoti Kryetar, edhe e mirëkuptojmë shqetësimin e zotit Braçe, i cili me të drejtë ka kërkuar interpelancë apo mocion debati me ministrin. Ministrat tani këtu nuk janë turista. Tani nëse marrim vesh se ministri po shkon me lobu për IPARD-in, besoj se do dështojë, se ato janë anulluar dhe i ka marrë lumi. Por ne si opozitë e kuptojmë se kemi dhe 8 vite që kërkojmë mocion për debat dhe interpelancë me kryeministrin. E njëjta gjë ndodh. Sot në rend dite ke interpelancë me kryeministrin. Ku është kryeministri? Apo e delegoni gjithë përgjegjësinë? Sa për panikun që mund të përhapet nga një shqetësim që vetë partneri jonë strategjik e ka deklaruar në deklaratë zyrtare, nuk besoj se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë dashakeqëse ndaj Shqipërisë. Ne nuk e dimë nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës ju kanë informuar juve në rrugë private, ju s'keni reaguar dhe tashmë bën deklaratë publike. Zoti Xhaferi, ju kërkoj shumë ndjesë, por sapo i ndërpreva fjalën zotit Kapri pikërisht për këtë temë. Po në rregull, pra, po. Dhe i keni të gjitha hapësirat për ta trajtuar shqetësimin, sepse ky nuk është shqetësim, nëse është një shqetësim, nuk është politik, por është i vendit dhe mund ta trajtoni siç u tha shumë mirë këtu nga zoti Braçe, më mirë se unë, në komisione dhe në të gjitha hapësirat e tjera parlamentare, në mënyrë serioze, të bazuar në fakte dhe në argumente. Jo, jo duke marrë mikrofonin për procedurë dhe të përhapni një panik që në këndvështrimin tim personal nuk ekziston, pa patur fare merak se çfarë pasojash sjell ajo për ekonominë e vendit edhe për psikikën kombëtare, nëse doni ta dini. Zoti Klevis Balliu, fjala për procedurë. Po tentoj të mirëkuptoj të gjithë diskutimin, por një gjë, dhe besoj këtu biem dakord të gjithë, qytetarët kanë më shumë besim tek fjalët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës sesa tek ne te kjo sallë. Dhe pikërisht për atë që ju po ngrini për sigurinë dhe qetësinë, Kjo nuk na nderon apo jo? Nuk na nderon, por është një fakt dhe pikërisht për atë që ju po ngrini për çështjen e sigurisë, do të ishte mirë që të merreshe një masë tjetër dhe jo të themi hamendësime, se nuk jemi ne në pozita një shtet që nuk siguron dot dy veta në aeroport dhe bëhet atentati në mes aeroportit, që t'i themi njerëzve rrini ju se nuk di, nuk merr vesh Amerika dhe e refuzoj akuzën ndaj ambasadës që ata po merren me politikë dhe po kërkojnë të bëjnë politikë. Dhe ju lutem, brenda rregullores, nëse keni mundësi, t'i thoni, t'i tërhiqni vëmendjen deputetëve të mazhorancës që përdorin gjuhë fyese ndaj kolegëve, aq më tepër që na tregojnë dhe duan të bëjnë karrierë mbi viktima. Këto janë akte të turpshme dhe besoj dhe ju do të bashkoheni në këtë kërkesë që mos të ofendohen deputetët e opozitës, aq më tepër kur vijnë nga një njeri që e ka rast të përsëritur gjuhën e urrejtjes dhe gjuhën barbare dhe tejet ordinere. Faleminderit. Patjetër, gjuha ofenduese nuk do tolerohet as për një palë, as për palën tjetër, sepse Rregullorja është një për të gjithë. Jo, nuk tolerova asgjë, nuk nëse keni pretendime, tani ka mundësi të lutem? Ka mundësi të lutem? Po në qoftë se keni pretendime, siç është bërë praktikë, ne kemi edhe regjistrimin dhe ju rikthehemi prapë momenteve si gjithmonë, dakord? Kështu që të lutem mos i trajto të gjitha me stuhi. Gjithë çështjet me një stuhi, stuhi të paqenë. Shumë faleminderit, kthehemi te rendi i ditës. Interpelancë e ndërpreva se nuk ishte fjalë për procedurë. Interpelancë urgjente me ministrin e Punëve të Brendshme.